Ok, T-Viper, ne veți am mana cheie. Hey. And I'm a runner, so... Ok, pra noi. Me rëmna me këtë kjerë tash, shka prit që atje se ta bin kjerën tjetër. Ok, mirë, mirë. Këtë ta maru, në? Mă șpăi, tu aver. Ngjarje rënd ka ndodhur sot në gjirin e Lalizit, ku një shtetas me emrin Ardit Berisha ka humbur jetën. Burimet e sigurta ka konfirmuar se një njeri pa identifikuar ka hyrë në plazh me një mjet të vogël dhe ka qelluar me armë në drejtim të viktimës nga distanca. Pas kësaj ai është larguar me njërin nga vendi i ngjarjes, duke lënë pas një skuadër të madhe. U vrava njëri. Ka vrarë njëri. Tani çfarë do bëj? Më shifsim drejtën duart. Qetësohu, qetësohu, mos u bë merak. Me çdo gjë do merrem unë, as polic nuk e kesh masteje, nuk ka me pas asnjë problem. Ok, me policët e ti regullon punën, po çka nëse më ka pin familja ti, ose ta afërm të ti, ose grupa ti, bur, çka ka i, çka ke probleme të, bur, tjesht, kam shumë frikë të shi, kam vra njëri, a i të diti se çka kam bëha po varilesh. Ti më su shqetso, për ty do të kujdesem unë gjithmonë, nuk kemi pas asni problem. Qo se shef në i gjotë që diq, me tjesht hajde të unë. Po, mje pëse vërit plot pak të në, bur, se tjesht kam frikë, bur, do më kapin ata. Ti mu su qetëso, pare të tuja kemi morë edhe kemi jetu sim bret për së të tutje. O burë, po të ashtë nuk është punat e parë, po qa problemi kishe me ta? A më tregono, burë, pëse u tishtë të vraj unë atë njeri? Ti punën ta të e bone, tani më shumë nuk ka qa të duhen, të janë gjërat e mija personale. Ti mund është me ik tani, pare ti kënë bank, edhe vazhdo një jetë lumëtur, vetëm që fëse ke probleme hajtë unë, ndryshe nuk më një. Falinderit shumë të pak të në po... Në regull, do ikit në shi. O, burë, si më kujtot e dita parë si e lash mamin tim. Sa dësh me i më tha thef qafën, po më dodi më kej. Ala, me kanë po flas? Policia? Për qa policia? Po, unë jam aje, po. Qa ka ndodhë?
Okej. Okej, bra. Për një orë atë janë. Mirëse erdhe Datan Berisha. Mirëse gjeta. Ka pas një vrasje dhe mendojmë se është vllai juaj. Çka po flet bre? S'ka shanca. Mund të vini me mua që të verifikojmë. A është ky apo jo? Lem të shoh një herë. Oh, ky është vllai im. Po vjen qesh zotëri. Kush e ka bë këtë vrasje? Nuk e kemi na identifikuar akoma, por është në proces. Sa më shpejt, me verifikua dhe me më tregu. Okej. Min ajna ente, Jasifulla? Ana min e shishen, o min ajna ente. It's a very cheap way to, I guess, entertain. I wouldn't call it entertain. Qa bone, si t'kam? Mirë, mirë. Mora vesh për vrasjen e arditit. A nuk kanë me mor vesh që e bone ti e? Jo, s'de kuptoj e kur, se punsova një amator që s'ka lidhje me mu për ta vra. Ta një kjena të gjithë teritori për vete. Shpresojmë që s'de t'na probleme me dën Eladion edhe vlavin arditit. Mos u shqetëso se është dë gjën kontrol. Mërë vlo jem, kur se lo pa e gjithë kushta ka bo këto? Në që e që ka vdekaj, ka me evro. Se nuk dalas njerë e bukur në foto, ku i ke mendin shef që duke si më burë? Esha të mëndu për atë vrosje në bizismenit e plosh që u bo para dy mujve. Vrosje në mes ditës plët njerëz edhe as njerëz deshë të deklaraj. Kamera që dy tresht prishra dhe zërtar të lartë mbëllë në dësjen shumë shpejt. Më ka ngell marak me shku me kontrolu gjonat vetë. Me që e fiksuar ka shkesh për bëgjërat gati. Në nëzitë që në ka sotë. Përshëndetje zëtri, keni 2 minuta ko ju lutëm? Përshëndetje, si mund të ndymoni? Par 2 mujve ka pas një vrasje këtu ofër dhe deshru me po kamerat e sigurisë. Po, prap me këte, ajo thash që je që janë kamët e prishme. A merë një asmer një vesh ju. E dim që keni deklaruar që janë të prishra, për dua që të shohë me sytë e mi për të të vetëtuar. Jo, këtu, që a ka vrasin shë thyme, e kanë thytë sa qera me top. Pra, është e thyme, ju e prishur, besoj se ka diçka sa do keqë që duket. Okej, okay, hyrë shife me që të pasan njëtë ka shmerak, hajde. Hajde të këshyrim që a ka kopë kjo kamerë? Qenë nga thyme atu ku është viktima, për mundi me po vrasin dhe makinën, ama jo qartazi. Okej, okay, këtu gjuhë dhe largohet. Aty po më që vrasë që është i barë dhe ka një makinë thjeshtë si Toyota më dëk mu. Se i kënë plan me i gjithë?
Duhet kontrollojm kamerat e sigurisë në një biznes këtu afër që ta gjej makinën. Kur ishin duke ardhur pas në fast food ato duhet kanë kamera. Na ço aty. Përshëndetje. Përshëndetje zotëri, si mund të ndihmojmë? Doja të kontrolloja kamerat tuaja të sigurisë sepse mund të na ndihmojnë në një çështje. A dyshim që mundeni? Besoj i keni truajtur me incizime të para 2 muajve. Po, kompania jon ruan filmime deri në 3 muaj. A mund t'i kontrollojmë pak? Sigurisht, më ndiqni. Okej, kthehemi para 2 muajve gjatë ditës dhe po kërkojmë një Toyota. Ja ku është? Edhe ftyra i duket pak, mund ta identifikojmë në komisariat. Toyota Prius, e kuqe. Zotri, ju falenderojmë shumë për këndim të madhe. Ishte një kënaqësi që ju ndihmuam. Ditën e mirë. Ditën e mirë. E gjetë makinën e vrasës, t'ja tregojmë shefit. Uf, sa u lodha. A do qajro, shef? Jo, faleminderit. Okej, sa ta skenoj kompjuterin se kush mund t'jetaj, diskutojmë se çfarë do bëjmë. Mos ta emërojmë asnjërin prej shefave se mund na prishin punë. Se? Përderisa ata mbyllin çështjen, s'kam ju pëlqy që e hapa prap. Okej, si të thuash ti. E gjetëm kush është. Afdia Demi e paska emrin. Po dërgoj patrullat që ta arrestojnë. Zotri, hapeni derën. Zotri, hapeni derën. Policia ose përndryshe do të vinë në forcë. I dyshuari nuk ndodhet në shtëpi. Kontrolloni GPS-in e makinës të shkojmë ta kapim. Përshëndetje, për çfarë keni nevojë? Përshëndetje, e keni atë kostumin Louis Vuitton që ishte modeli i fundit? Ai model ka qenë i limituar, nuk kemi më. Si morë ushit, pa e di doli. Na vjen keq zotëri, mund të shikoni modele të tjera. Le, keq, por unë përçata erdha. Kush është dyqani më i mirë? Dyqani L. Shuari ndodhe 200 metra para jush. Opa, qau bo që tash, koko. Duar lartë policia. Ej, qëri të bo? Dili nga makina. Okej, që po dal. Aman mos gjuni. Duar lartë. Okej, ama kur gjus kam bonë, kur gjun, shakin problemi. Zotri, jeni arestuar për vrasje, keni të drejtë mos flisni dhe për një avokatë. Aman lemni, o ti. Koko, qëta shumë dëllë pu.
i akuzuar për vrasin Ardit Berishës. Pse e bërë këtë? O, ku për besë nuk kam vrasë një njeri, unë jam i pasër si loti, tjesht nuk kam vrasë kënë, kur kujtë keqë nuk i kam bërë. Nuk e di pëse më akuzoni kështu për kësi gjona koti. Të lutëm lenit lirë dalë që këtu. Për qëfar e bërë këtë, për para, për qëfar? Po jo ma bërë qëfar para, unë e tjesht kam punu, kam punu atë shumë, kam shku një atë shirë të, si haunë të, jenë policë. Gjitho para, gjitho miliona, për qëfar? Për punë 2 muaj. Po, tjesht të burë mra jackpot më qatë themë në ty. E gjo, ne kena kontroluar qdo kazino, qdo që nuk na dele emri jotë që ke fituar gjë aty. Po, nuk kam vrat njëri jo, por, nuk kam vrat, lutë më lerë një dalë që këtu. Në kamerët e sigurisë i e parë ti, duke quajtur me sniper. Edhe biles, parat kanë ardhur nga Meksika, si mund të më shpjegosh ti morë këtë? O, bobo, nëna ime... Të lutëm leni të lira burë, si është keni nga tru personi, nuk e di që keni vokë... Qiq, pytjes të lutëm. Si erdhën parat nga Meksika? Do... Nuk kanë gjë me Meksikë, qa Meksikë, qa flisë në burë, si është leni... Parat që kanë ardhur nga Meksika, kanë ardhur në pesos, jenë rthyar në lek. Nuk di gjo, ka së gjësë di, për që e një të folë? Nuk do të flasësh? Po qatë pata me thonë dhe talë? Nuk do të bashkëpënosh me neve, ne mund të ndimojmë që mos të hash shumë burë. Po mirë, por... E, tashi, e pata me kaqë, hadhe ikim. Shef, Avdia Demin e kanë arrestuar. Kur? Sot. Okej. Yf, mërë kushë merdi mërë, hajde të qafir tu, hajde kë baci, hajde. O, sako po baci, ne kë artë nej. Kam ca probleme që desha të rrugullosh pak të. A po, hajde, ullu. Me që ka mune me të një mu? E dhinja të Avdia Demin që keni arrestu. Po? Du ta nxjerësh për burgu. Shumë vështirë, shumë delikate kjo situatë, sepse kemi shumë prova për atë. Por... Të mundohem, jedin për ty për gjithra, po këtë herë dhe tjetë për të vështirë. Nuk këmë intereson sa e vështirë, tjetin që këtë vend punë unë ta kam bëhë, kështu që ose dhe rrugullosh këtë, ose kemi pas probleme. Jo, të lutëm, është probleme. Probleme nuk du. Në falë për shqecimin e bësa. Se në të shkodrës që shto jena, po punën e bëjmë kërrej. Alo, kush është se më zëm? Jëm Latifi, sa e rëdhe një burë me folë me shefin edhe kërkojmë më liru Avdia Demin me një herë. Si ma? E kush në qenë nga ky? Nuk e di, ama shefi u dukë që po tutët prej tina. Alo, boss. Alo, po. E kryva porësin që më kërkove, takimin e bëna ke fabrika vjetëre. Te cilo? Jashtë qytetit. Okej, pra. Ani, boss, takojnë aty në orën 4. Hajt.
Pil pak se kam ca pun. O gzemër. Bravo për punën që ke bën, ke për të shpërblyer për këtë, mos u shqetëso. Ka problem, se për ty i bëj tana. Faleminderit boss, ha. A për një me përmenon që më në shumashit që t'kershëm tu ma? Farë në gjyre si liman. Nal në e kësh në rrugë, menon që e taksi. Jo, mërbur ka lezet Mercedes, jek ma këto. Dardan, ka liru atë që t'vra vla. Qka? Sjall ma sa ma shpejt. Okej, po nisëm. Haj. Sar që veç ma bukur për bosh, si t'ka më shpirt? Mjaf me këto se këtu kam ardhë për pun. Mirë, mirë, qa dën? Du t'kap një dikët, gjallë ose jo, s'ka rëndësi. E, so, kina me u pagu. Sa më shpirt mbaroni pun, aq më mirë dhe paguajnë. Pa mera kylli. Sa mirë është, qa i kësha bo kësaj? Hy, po ljoku. Kujtës, o lali, së pështype! GPS e thët që e ka shpin këtë ajtipi. E hun, këtor me shku nonës tash mi blit cigare. Këtore gjëtën mi argji. Hajre din pasha, o po i vjen ora dikës. Kemi se mund t'ju ofrojmë? Mirëmbrëma zotni, bërë me një paqet cigare për nanën. Qa e do? Malboro? Bere një Malboro Gold. Ordero me era. Faleminderit zotni. 2,35€. Merë një zer. Ordero kusurim. Smaj, maj, s'ka nevoj. Po, oh, falë më.
Na iku. Hyp gjer, hyp. Yes, boys. O herë din këntu vrap për pak. O taksi, nalu, ej! O mai kusturi një klemrat. Oj, nona, bre. Qa do mërë pëse kjo arthu? O, që shem kënë të ngojë redim pashë, vish kur t'ka kris pushka për një me, kënë t'u mpushka tu, o, ti. Me përshkuj pa këto njerëzit? O, me një kërë zi ishin kone, ku e dije, vish kur t'u m'ka nërë me pluma, barrra t'i kërën ma prishën ketë, e lash kërën as vetë se di ku e kam lonë, minëzi se kam ardhë këto. A njerëzit si kam pa hiq? Do kënë qënë pagum për me t'vrat, do kënë marrë vesh që unë t'kam liru nga burku edhe kanë t'ashtë t'ha probleme. Po ik pi ati, ik pi këti, që t'boj unë t'ashi? A t'rini s'ta katëror këtu? Jo, jo, kam një plan, më mirë me t'qunë Meksik, ripa koha t'jes ati që t'cunë gjona t'u dhe masajnë hajde prap. Meksik? Po e gjish rezik, pare, unë s'di as Meksikanisht, që do boj atje? Do që atje se kam njerëz që i njo edhe mune me të mbrojt ata më mirë se sa këtu. Zbeso që ka për të shku menja që ti keme shku me Meksikë edhe mund t'jesh shumë ai sigur se sa këtu. Okej, okej, shkojma si po thuti. Po shpresoj që ka me morë fund kjo punë. Mos u shqetëso, bo bëj ca telefonata unë që ti rregulloj gjitha edhe nesër mëngjes do nisesh. Shko të dhoma mysafirve që të sovë dhe sa të bëj gati gjona ato. Okej. Dhe që apo ndodhë me jetën tim, njerë burgu pas taj Meksika. Alo, a ju iku aty e budalinve, që do bëjmë? Kontrolloni mirë kush po dalë jashtë shtetit, se mos po iku. Okej, okay, do merrem personalisht me këtë. Shiko për ndonjë fluturim me një person quajtur Avdi Ademi. Avdi Ademi, prit. Nuk ka asnjë fluturim me këtë emër. Kontrollo për një fluturim urgjent që kërkuat 12 orët e fundit. Është një fluturim urgjent për tash mëngjes që kërkuan mes natës në Meksik. Alo, një avion privat sapo ka bërë kërkesë urgjente për nisje drejt Meksikës. Mendojmë se është ai. Lajmëroje shpejt Don Eladion, tani e kur shpejt njerëzit e ti. Okej. Okay. Një me adit që shtu të unë jam avdion meksikanisht. Sa da fazan një e mërbur. Sa pëtërish në report është të prit dikush makinë dze sportive edhe shko me ta. Okej, pra, miro papshim. Mirë më njëzë zëtë një. Yjë e rëplak, kur s'kam hypë, isha Allah s'rodzohet. Don Eladio, Dardan Berisa pidió su ayuda para atrapar al que mató a su hermano ya que está en México. Que dos personas atrapen al hijo de puta.
U më zuni avioni. Unë vjen për të djerë. Kjo që në ka Meksika. Ky do t'jetë tipi që më thonë. Un, Avdiu. Ti, vrum. Me keri. Ja thumër. Falë shqip, o budal. Hyp në kjerë, hyp. U, tërpënova, ky falë ka shqipëre. Ajt ka dalë të keqen vlajt, se bollum të rëndit e avioni. Se vrove e ljup, se vrove sigurimi, e na vim për mas federalt. Më tha, o bollo, ajde pak tu më, u bo bëtha këti. Po ti ishtë në ushi, ajtë të ka shojt. Po shomër ti bëzi mudi. Ajde një më me shduk trupin, mos më rësi kur jetë upit me ta thu dënerin fast food. Sa po kaluan, po shkojnë drejt magazinës. Okej, po nisemi. Qa kjo magazin kështu mëre, më prita ne vile kësose. A ke qenë Air Mexic? Jo, kur? Qështë e shumë? Qovu, ku shumë? Merë këtë. Okej. Gju ish me se nalë, gju se hongrën. Ecë, kik. Hojnë dhe! O, ku e mytën? O, ku e hongrën? Aman më zhuni! Durët nalë, shpejt. Shqyr që e kapën. Se kur nuk vetën këta idiotat e mi. Buenos dias. Say gracias, Don Eladios, nga ona ime. Él te da la bienvenida y está feliz de ayudar. Hajt o burse sans pot marvesh, hajt. O djoll, ma ka dal se na myte. Nem një rahat, oj, no, në breku, ku shka më gjithë? Pa shiko. Besoj ta mërmenja se kush jam unë? O, lemni. Kalzo kush t'ka pagujt me bat brosje? O, s'di se, s'kam bu kur gjo. Po, dan me tregu? O, Marko, hajde këtu, hajde.
Kazaj që është falë një, ka ona ju. O jo armën, heke armën, o më zgjuj. Okej, okej, më zgjuj. A po tregon tash, a ta futa plëm lëllë të balit, më së më hopë ko. O ani, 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 vi qa mbalë më zgjuj, heke armën, se kam urtra u më. Unë që shëm këndu një të rrugës aty pa lek, tu dek për buk, vi që kur erdë njoni, edhe unë vetja a do me punu. Edhe unë s'kam pas gjithje qeter, normal, unë e fukara, mora me lipun, diqysh, edhe tana a ju më tha me vra një njeri. Edhe aj tipe e pa temrin Bernard, unë as nuk e njoft as kur zho, edhe e pranova ofertën e ati se s'pa tas gjithje qeter për jetën teme. Bernard? Nuk e njo kërkan me këtë emrën. Ose e ka ren, ose e të mja për emrë falc. Tregam që shdo këtë, qëfar makine ka, ku e ka shpin, japëm informacione. Qatëherë kur erë me morë mu me qatë keren, keren e ka pasën me një gjip të kush, që shë e pa të emrin Lamborghini Urlos, së mdo këtë. E me qatëta ka ardhen, më ka morë, edhe më ka qumë një ndërtest ma dhe dikun, atë që aty afer plajët e ka pasë. Kre që po diva la për të kalzaj. Vesh të një persona kam shko menja. Okej, okay, ki që dita ti kalzova që tash. A man që tash lomni, unë e ty as nuk njof, as kur gjo. Shuj, kena dhe pak pun me ty. Qfar puneve kena ala, bre? Eh, mërë blerim, edhe që të zezë ma vone. Bernard, shumë e mërë kreativ, tash keme po kush jam une.